Po, Gerjola, ndoqëm në faktën në kryetarin e Partisë Demokratike Oerd Bylugbashi në këtë komunikim për mediat, ai u ndal duke akuzuar sërish qeverinë që drejton kryeministri Rama, theksoi se sot kanë pritur në portin e Durrësit kontenerët me mbetje toksike, po ashtu se nuk do të ndalet mosbindja civile, nuk mund të ketë normalitet me këtë qeveri, duke bërë thirrje dhe duke komunikuar edhe një herë me elektoratin se nëse në orën 17 do të ketë bllokim të akseve rrugore, nuk mund të ketë normalitet me këtë qeveri, e cila është për përfshirë dhe është në marveshje me krimin organizuar, u shpreh Bylugbashi para pak çastesh. Gerjola, po. Është vërtetë, Dafina, ka qenë kjo deklarata e zotit Bylugbashi. Pritet pra që sot dhe nesër Partia Demokratike të finalizojë edhe punimet e fundit për t'i dhënë zë protestës kombëtare të thirrur nesër në orën 17 që do të bllokojë 6 akse rrugore dhe pritet të jetë po të njëtave për masa ose edhe më të mëdha se protesta e herës kaluar e të organizuar nga Partia Demokratike. Ndërkohë edhe dega e Partisë Demokratike në Durrës, sikurse e theksove edhe ti, ka pasur një protestë ai takon në rikthimit të mbetjeve toksike, të cilat në një interpelancë u konsideruan nga kryeministri Edi Rama si mbetje të cilat nuk kategorizohen në katalogun zyrtar të Bashkimit Evropian si mbetje toksike apo helmuese dhe të rrezikshme për jetën e popullatës. Nga ana tjetër, Gazmend Bardhi ka pasur deklarata të forta se Shqipëria po shkel disa konventa të rëndësishme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara me rikthimin e këtyre mbetjeve toksike sipas tij, ndërkohë që ne presim që prokuroria e Durrësit të finalizojë hetimet për këtë çështje në mënyrë që të kemi dhe një rezultat final sa i takon përmbajtjes së mbetjeve që u rikthyen në Shqipëri dhe të gjithë veprimtarisë të kompanisë Kurum sa i takon dërgimit të këtyre mbetjeve drejt Tajlandës. Me deklaratën e zotit Bylugbashi mund të themi se është përmbyllur seanca plenare e ditës sotme dhe me kureshtje të madhe pritet se çfarë do të ndodhë nesër në arenën politike, e cila nesër e starton agjendën me delegacionin e stabilizim asociimit mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, që kanë përbërje 13 antarë, mes të cilëve dhe shqiptarët Fredi Beleri dhe Adnan Dibrani, që do të kenë disa takime të rëndësishme në agjendën e planifikuar. Është dhe një takim me kryeministin Edi Rama që do ta shohim nëse do të ndodhë ditën e nesërme, e po ashtu është planifikuar edhe protesta e Partisë Demokratike nesër në orën 17. Gerula, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell, punë të mbar. Ndërkohë, në këtë moment unë dua të sjell në vëmendje një reagim të fundit që ka ardhur nga ish presidenti, aktualisht edhe presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Në fakt është mbushur një javë nga arrestimi Metës, komenti i tij gjatë në rrjetet sociale. Sot u mbush një javë nga rrëmbimi i paligjshëm dhe kriminal nga Tonton Makutët e regjimit të Dumdumanit që ka ndërtuar Edi Rama dhe mafia ndërkombëtare në vendin ton. Është e qartë si drita e diellit që ky rrëmbim i planifikuar prej kohësh, shkruan ndër të tjera Meta, ndodhi tani pikërisht në prag të fushatës së zgjedhore të 2025-s për t'i garantuar narkoregjimit përmes narkodrejtësisë edhe 4 vite të tjera sundim në kurrizë të shqiptarëve dhe në dëm të interesave kombëtare. Përse duhet të rrëmbehet në mes të autostradës përmes një inskenimi që zgjati minuta të tëra presidenti i Partisë së Lirisë, partia e tretë parlamentare në vend prej 20 vjetësh dhe ish presidenti i Republikës, i cili gëzon mbrojtje të veçantë nga Garda e Republikës, sepse i është shmangur thirrjeve të spakut apo drejtësisë ndonjëherë apo se ka kryer ndonjë krim në flagrancë. Janë këto pyetjet që shtron Meta në këtë reagim një javë pas arrestimit të tij. A nuk e rrëmbyen edhe Aldo Moron brigadat e kuqe me uniform policie? Do t'i pyesja të gjithë ata pseudoanalistë që janë të shqetësuar nga kundërshtimi im ndaj këtij akti kriminal dhe mafios pas një dokument juridik pa etik dhe duke përdorur një forcë kafshërore që vjen nga instiktet shtazore të ati që i urdhëron. Jam shumë i qartë se ky rrëmbim është një konsensus i gjerë i përgatitur nga faktorët më malin të cilët i tmerron prania Ilir Metës në jetën publike. Të vërtetat që ai thotë dhe që gjithmonë janë provuar, çmontimi i Rama Formës në Komisionin e Venecias që ka zgjësuar shtetin e të drejtës dhe ka instaluar një junë të rrezikshme policore, gjyqësore dhe bandash, ai sa edhe Vietnami i ka indekset e drejtësisë më të mira, thekson ndër të tjera
në reagimin e tij ish presidenti Ilir Meta, i cili është arrestuar një javë më parë me kërkesë të SPAK dhe vendim të gjykatës së posaçme, por që në fakt edhe në masën e rivlerësimit gjykata e posaçme la të njëjtën masë sigurie në fuqi arrest në burg. Ndërkohë kujtojmë që përveç zotit Meta janë nën hetim e në fakt në procedim penal edhe ish bashkëshortja e tij Kuremadhi, e cila është në detyrim paraqitje, ish kreu i AKP Xhixo, babai deputetes Arisa Xhixo, si dhe një tjetër e pandehur. Ndërkohë gjatë ditës së sotme mësohet se pas arrestimit të ish presidentit Meta, avokati i popullit ka nisur edhe një hetim administrativ. Konkretisht, hetimi administrativ do të fokusohet tek procedurat që janë ndjekur gjatë arrestimit të Ilir Metës. E kemi përcjell në fakt, ndërsa regjia në këtë moment ose më pas do të na i rikthej pamjet kur zoti Meta shoqërohet forcërisht nga efektivët e policisë. Mësohet se avokati i popullit i ka dërguar një shkresë policisë së shtetit në lidhje me arrestimin e kryer një javë më parë të ish presidentit Meta. Kujtojmë se Meta u arrestua në 21 tetor, teksa po kthehej nga Kosova, ai u ndalua në hyrje të Tiranës, konkretisht të kthesa e Kamzës nga forcat e policisë, teksa ndodhej në mjet së bashku me sekretarin organizativ të Partisë së Lirisë, por që nuk shoqërohej nga garda, edhe pse në fakt për shkak të statusit të tij si ish president do duhet të shoqërohej, por duket se ishte kjo një zgjedhje vete e zotit Meta për të mos u shoqëruar. Megjithatë ka pasur shumë diskutime për mënyrën se si u ekzekutua momenti i arrestimit të ish presidentit Meta, nëse mund gjendej një vend tjetër, nëse mund të shmangej marrja forcërisht apo tërheqja zvarr për një javë. Kjo çështje është kthyer në diskutimin kryesor më shumë se sa ka rëndësi në fakt se çfarë përmban dosja, cilat janë çështjet të cilat janë përfshirë në këtë procedim penal. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të jemi pas pak me të tjera zhvillime.